Tani, ju mund të kurseni mira euro në të gjitha projekte tuaja të renovimit, duke punuar vetëm me një pajisje të vetme. Çëpren drurin, metalin, gërvisht, gryen, gdhend, lëmon dhe copton. Me Renovator, ju mund të jeni shumë më preciz se sa me mjetet të zakonshme. Pshetësia qëndron atë se ndryshe nga mjetet tjera që përdori rotulimet apo lëvizjet e drejta para prapa, pajisja revolucionare Renovator me shpejtësi të ndryshme përdor fuqin e lëkundjeve prej 15.000 deri në 21.000 herë në minutë. Kjo i mundëson pajisjes Renovator prerje me forcë më të madhe, më të shpejt dhe shumë më të sigur se sa pajisjet e zakonshme. A keni pllaka rreth shtëpis? Me pjesën shtesë për fuga, lëkundjet e fuqishme të Renovator prejnë fuga tepërtej, shpejt dhe lehtë, dhe me tehun gjysmë rrethor, ju mund të kontrolloni prerjen duke mos të kaluar kufit e prerjes. Më pëlqen pajisja Renovator, kur kam të bëj me prerje këndore delikate, është pajisja më e mirë që mund ta kesh. Është pajisje shumë e lehtë dhe e thjeshtë në përdorim dhe shumë e përdorshme. Para renovatorit kam përdorur shumë mjete tjera për punë të ndryshme, por tani më duhet vetëm kjo. Çdo shtëpi ka llajs anësore dekorative dhe ja dhe një mënyrë mrekullueshme ku Renovator mund t'ju ndihmoj. Kontrolli preciz që ofron pajisja Renovator mundson prerje të përkryer. Është e lehtë, praktike, është mahnitse dhe mbi të gjitha është mjaft i lirë për ta bler. Më s'kam nevojë të thras mjeshtër profesional në shtëpi, bile as burin nuk e bezdis më. E dini se nga njëherë kur bëni riparime në shtëpinë tuaj apo edhe në zyrë, ju duhet të punoni në vende të ngushta. Ndërsa këtu kemi pajisjen e gjithashme Renovator, e shkëlqyeshme për këtë qëllim. Tehet mund të vendosen në këndet të ndryshme, që e bën të mrekullueshme, si për djathtakët, ashtu edhe majtakët. Mund të jetë një tel pas murit, mua aty ku ju dëshironi ta preni. Ju thjesht përdorni pjesën shtesë për prerje të thellë të preni fare lehtë pllakën e gipsit. Renovator është një mjet i përkryer për këtë punë, sepse me lehtësi kontrollon thellësinë e prerjes. Pra s'ka asnjë rrezik nëse presim sipër telave të fshehur, punë që do të na merrte orë të tëra. Pajisja Renovator është mrekullueshme, ku në shtëpi ke dysheme plastike që është ngjitur, ju mund ta preni atë dhe ta ngreni lart. Kur keni të bëni me gërvishje, kjo i e përfundim mahnitës. E përdori për të hapur kanale apo krijuar kënde. Është pajisje fantastike. Kam 1000 punë për të bërë rreth shtëpisë dhe ato vetëm se janë grumbulluar me vite të tëra. Më në fund do t'i kryej të gjitha gjatë këtij weekendi. Kjo është fantastike. Është shpejt dhe lehtë. Punën që mund ta kryeni me një morim jetë pune të zakonshme, mund ta bëni vetëm me pajisjen mahnitëse Renovator, ndryshe nga ato mjetet që rrotullohen apo lëvizin para prapa. Pajisja revolucionare Renovator me shpejtësi të ndryshme përdor fuqinë e lëkundjeve prej 15.000 deri në 21.000 herë në minutë. E që është shumë e sigurt se sa mjetet tjera të punës që përdorin rotacionet apo lëvizjet e drejta. Ndërsa pjesa shtesë për thithje me vakum bën që puna juaj të jetë më e pastër dhe pa pluhur dhe pastrimi i saj është fare i lehtë. The Renovator vjen me pjesë shtesë të ndryshme. Vendos njërin nga tetë të sharrës E-Cut Saw Blades në Renovator dhe ju mund ta preni drurin apo metalin shpejt dhe lehtë. Vendos gurryesin e llaçit në formë gjysmërrethi dhe shiko se sa lehtë heq fugat nga pllakat e dëmtuara. Ndërkësht tehu i Scraper Blade heq me lehtësi në lumin e vjetër. Vendos sharrën gjysmërrethore për prerje të thella dhe në pllakat të gipsit dhe pasi që Renovator pren para tullime, ju gjithnjë do të keni prerje precize dhe do të kaloni kufit e prerjes. Shtresa për gërvishtje delta vjen me nivele të ndryshme të letrës grithëse, si dhe ju fare lehtë mund të arrini në kënde dhe vende të ngushta. Ndërsa pajisja juaj Renovator është punuar mjaft e fortë për t'ju ofruar kënaqësi në punë gjatë tërë jetës suaj. Mjetet të ngjashme mund të kushtojnë deri në 300 euro, por sot ne kemi përgatitur një ofertë të veçantë për shikuesit tan. Kur të thirrni sot, ju do të merrni kompletin standard Renovator me 20 pjesë shtesë, vetëm për 89.90 euro. Pyet operatorët tan për kompletin prej 37 pjesë shtesë. Porosit Renovatorin tuaj që tani, thirni tani në numrin që shihni në ekran. Kjo ofertë është e limituar, thirni më një herë për të përfituar nga kjo ofertë speciale. Thirni tani në numrin që shihni në ekran.